këngës është shumë romantike për ta nisur të premte plot energji me një këngë të saj natyre ku ti duhet qesh relativisht. Kështu që Furious 7 nuk është më e para në box office, mund ta ishte këngën, duam një këngë ritmike, një këngë të tipit për të nçmendur dhe bëni çuditëra, për shembull. Okay. Mirë, para se të kalojmë tek Deezer-i personal, kalojmë tek Deezer-i gjithsesi, kështu që ju të keni një playlist që vërtet e doni, dhe mos i dijeni me Julin që vë muzikë, që pse këtë këngë, jo pse tjetër. Krijo Deezer-in tënd në telefonin tënd personal dhe dëgjoni të gjitha këngët që ti dëshiron. Pastaj ke 3 GB internet për të mundur për të postuar gjithçka që ti dëshiron në Instagram dhe kudo tjetër, për të përdorur Facebook, për të dorë, jo Facebook, nuk gatrova se Facebook, ne kemi pa limit vetëm as nuk e ke të prekësh 3 GB internet, ke edhe minuta dhe mesazhe dhe ke gjithçka tjetër që të bën të jesh on dhe këtë gjë e bën vetëm Vitamina, kështu që madhista, po shkohat të shndërojeni nëse se keni bërë akoma në Vitaminca. Ne do fillojmë, nuk e di, një pyetje kam unë, a e bën parakalim sensual të strishave ne? Tani ndodhe parakalimi sensual i strishave me një këngë shumë të bukur, me Nellin dhe me Kelly në sfond, për shembull, unë ftoj gjithë madhista që të bashkohen me ne, megjithëse është e premte sot, ne do ndahemi 2 ditë, nuk do shihemi, ama mund të shihemi në Facebook, mund të shihemi në Instagram, në Twitter, në kanalin tonë YouTube, me të vëllbinja dhe në website tonë, me të tigare, që se zonë, të pakën të fundjavë, duhet të bëri një vizitë, që më të vërtet shumë relax, të shosh, të lajmet interesante dhe pikante që ne postojmë herë pas here. Tani, nuk e di nëse se këto këngëtarë zgjohen vonë, nuk e di nëse është zgjuar Adrian Gazhe, po presim të zgjohet dhe të vinë me te. Teksa presim të djaloshin, ne sjellim një këngë shumë të bukur nga Lost Frequencies. Yes, I'll be your woman, yes, I'll be your baby. Që po, edhe që kënga tjetër të ingranoj që të bësh qudira, që mëndurira, edhe tani me Nicki Minaj në sfon, vetëm se këndosh këngën e ditë lindjes që së shkon tërmët. A shpërte për ato kavra që bërë Nicki Minaj për shumbull për klipet e saja, për albumet e saja, që edhe Kisha ka vredje, ndër të tjera, gjithë të si. Për tash përqendruar vëmendjen nga Nicki Minaj dhe për të kaluar tek ato që sot meritojnë gjithë vëmendjen e botës sepse festojnë ditëlindjen. Dhe para se të shkojmë tek Michael Moore për shkakun që është një rapper që feston ditëlindjen, shkojmë pak tek të gjithë shqiptarët e Kosovës, shqiptarët e Maqedonisë, të Shqipërisë që na ndjekin, edhe ato që janë jashtë, na ndjekin edhe nëpërmjet YouTube, na ndjekin në App.com jemi tashmë në paketën IP kanalit Gjerit të 7. Mirë se jeni me ne dhe çmenduni bëni çuditëra, un po ju uroj nga mendja e gjithë që festoni diçka sot. Keni ndonjë ditë speciale dhe të veçantë. Tani, nuk e di, nuk jam shumë e sigurt nëse na dëgjon Michael Moore, por gjithsesi ne do ta urojmë sepse reperi krijuesi ndër të tjera i hitit Thrift Shop që nuk mbeti njëri pa e kënduar dhe pa e kërcyer të këngën. Sot feston ditëlindje dhe ky djalë është 33 vjeç. Unë shikova se ngjanë 28 me kështu me hatën domethënë 28 ja jepi, por ishte 33. Për të kaluar pastaj tek një aktore që bumin e madh artistike pati për bë pjesë e filmit të animuar Avatar, por ka qenë edhe pak fare te Piratet e Karajibit, por jetës se mori ndaj vëmendje të madhe. Bëhet fjalë për një vajzë bukuroshe që sot feston 37 vjetorin, është Zoe Saldana, është nga New Jersey, që goca që ta dinin gjithë. Kështu që ne e kemi uruar dhe vajzën 37 vjeçare që gjen nga më e madhe se Michael Moore. Dhe unë sugjeroj që Michael Moore, që të dy kanë ditë në të njëjtën ditë, kur të bëjë videoklipin e radhës, le ta marrë edhe Zoe në videoklip dhe të dalim me vërtet shumë të bukur besoj. Edhe unë këtu jam po deshin mund të më marrë. Gjithsesi do të fillojmë një këngë që do zgjoj, sikur ti je shumë i lodhur dhe kërcesh se zgjon. Era i strepit. Do flasim tani për Michael Moore, si thoni, të ndajmë disa fakte për të djalin në dukje 20 vjeçar, por që është plot 33 vjeç. Tani emri i tij vërtet artistikisht zgjodhi vetë që kështu njerëzit ta njihnin dhe ta preferonin si wow, unë jam fan të Michael Moore, vdes për të. Në fakt, në fillim fare kishte patur profesor Michael Moore, që mos ngatroj me profesor Green, se s'kam ndonjë bënë bashkëpunim bashkë, po e rrëzoi pak të profesor dhe thjesht jam Michael Moore para të gjithëve. Çfarë ndodh tani? Në fakt emri i vërtet i tij nuk ka të bëjë fare me këtë artistikun, është Ben. Por e Beni. Se e të pishove vetën atë emrit kur fillove të ecësh vetë. Beni Agerti është emri i tij dhe e dini çfarë, në 2008-ën ka qenë i alkoolizuar, ka qenë në terapi të pafund me në rihebe të tjerë dhe superoi këtë problem dhe pastaj pati fillimin, domethënë pas çdo rënje fillimi është akoma edhe më bukur, nuk i kam mirë flokët, por tani si ka flokët? Tani janë shumë i flokët. Kështu që Michael Moore që më prishe flokët. Për të kaluar një tjetër fakt që shiko, kur themun që duhet jeni aktiv në Facebook, në Instagram, nuk kam faj, sepse për shumë Michael Moore, dashurinë jetës e ka gjithë në rrezet sociale, është i fejuar me të, unë njohë kështu i e bëndë pokë, njërë i e bëndë pokë tjetër, ja po i shkruante,
sa herë janë zënë kushelinte si një fundit, mesajit nuk këthente e tjere tjere, për sot e se ditë janë mirë dhe me siguri do marin Zuckerbergun që celebroj martesën e tyre. Është gjithashtu një fan si madh i basketbollit, kështu që nëse ka dhe pasionet e mëdha që ai ka, e ka të vështirë gjithmonë ta ndaj muzikën dhe basketbollin sepse e adhuron pafund, nuk ka ndeshje basketbolli që nuk humbet. Edhe nëse luajnë çunat e Laçit, ky do shkojë ta shohë ndeshjen se s'bën. Për të kaluar tek gjimnazi, ku nuk e kënda është aq më si mirë. Ne gjithë mëmë si turë në gjimnaz, nërko këtu bëndë zhurmat më të mdhaja dhe në zdo pun të mundshme që jepni në shkollë, e pushoni që automatikisht për sjellën e ti jëtë mirë që kishte. Dhe që 14 vjetë, në 2008 në pati probleme me alkoholin, që 14 vjetë që ka filluar të pi cigare, jo të pi, po nga 2-3 paket të ndit, fshehur e zimamit dhe pabit se nuk dinin gjë ato, dersa e kuptoj që nuk ishte gjë, kështu që e la, për gjithë ju që pini cigare e kam. Pastaj, kur ishte 6 vjeç, ka filluar të dëgjojë hip-hop dhe atëherë nisi dashuria e tij për hip-hopin, por sa ta shndruar më vonë një ndër personazhet më interesant dhe këngët më interesante që ka sjellë ndonjëherë. Tani, ta mbyllun gojën për Macklemore dhe ta hapi ai gojën. Të këndoj e shohim një këngë të tij. Shohim. A ka vesh dhe kjo këngë që po dëgjojmë ndihmë pak të rëndë? Sa e bukur, shumë e bukur. Unë sugjeroj të bashkohemi ne si një dream team që jemi. Bëjmë ne një cover, sa më kushtojmë të këndojmë atë këngën e ditëlindjes, Happy Birthday. Bëzërin e parë, ti vini bëzërin e dytë, ti Arlis bëj ato back vokale, ti Fation Duar Trokije dhe del një super cover. Dhe ne nuk është e çojmë tek Emilion me ditë më specifikaj, sepse ky Emil është për gjithë madistat që parkon tani sensualisht poshtë ekranit, gjithë madistat kudo ku janë, nëse kanë diçka që duan ta ndajnë me ne me të vërtetë, qoftë një cover song që e bëjnë edhe vetëm edhe me miqtë e tyre, qoftë një foto interesante që e kapin në një moment poshtë pikant në qytetin ku ju jetoni, edhe në shtëpi dhe në shkollë, qoftë një video të çmendur që keni bërë, qoftë një histori që doni t'tregoni, diçka që duket më të vërtetë adapt për media, doni ta sillni këtu, mënyra shumë e thjeshtë dhe efikase. Mjafton ta shkruani në mediat masikal. Tani nuk do shkruajmë asnjë kundi, vetëm do të shkojmë tek një cover song shumë e bukur. Është një ndër talentet pa pikë dyshimi, Stromae është më të vërtetë kokë këmb talent në gjithçka që bën sot dhe lëviz madje. Një ndër këngët e tij më të bukura të repertorit dhe kuptim plot ndër të tjera si kundër çdo këngë tjetër pa paute, do ta sillim tani një version tjetër. Nuk e sillim ne, po e sillim Pentatonic, ti shohim. Tek sa ju dëgjoni të këngën e pakundonim, do përqifë do. Nuk po e them se çfarë këngë e pakundonim, por gjithsesi. Tani do themi pak gjithë mënyrat si ne mund të jemi bashkë virtualisht kësaj here. Kështu që me rjet një para kalim jo sensual, po i nxehet sa vetë vera, strishash. Me ditë mas pikale është website-i ku ju duhet të parkoni aty, se zbon, që koni zë lajmë interesat që ne pësojmë. Në Facebook, ne jemi në Instagram, në Twitter, në kanalit tonë YouTube, me cpikale. E po qërë të këtëm shumë qeta që në të ndosë nësot, të bëjmë kështë flasër dhe nga dalë, gjë që vështirë të ndodhi mua, po ja që po flasë nga dalë. Besoj e kam dhe nga stresi i provimit pak të fundit, pra ndaj e zhjodhëm që sot komunikojmë me njëri tjetrin dhe të flisnim pak për, years and years janë këto. Shumë bukur. Ja, si kërcena i tipi aty se i ka të preferuar jersh dhe njersh. Do kërcim në komente tani me vrap për të para janë të stresuar nga provimet madistat. Gjithë të si unë parë prakisht për u tha marshi 10 a dalë që i sa më mirë. Ardenisot akoma po mendoj mënyrën si me kopju, do më thënë. Ne e pysim a i stresuar provimet dhe a i mendojnë si do të kopjoj. Thot, stresi jo, po më të shmën të fari, shonë dalë për shëndoshe mirë prej lufte, shpesoj mos të kesë vikime nga lufta e nesme për maturantët. Ardenis Gjoka, ti mund të bësh një foto, madje edhe një video të kësaj lufte dhe ta dërgosh në mediat@spikal në emailin ton. Esër thot, s'kam fare provime. Ua, sa bukur. Shikoni pak çfarë ka bërë, ka bërë një pikturë për mua. Ku ta tregoj unë Ardian? Ëh? Okej, okay, ka një problem, unë jam kaq e mirë sa më ka bërë kjo, po gjithsesi, faleminderit shumë Ester Minja që e puthim shumë për këtë gjë kaq të bukur që ka bërë. Për të kaluar pastaj tek Angela thotë jam shumë e stresuar. Po ku shoh kur na shef ne në madh, i ikon stresi provimeve fare të soni, dhe mi thot i hoqja të qafe, kam vetëm diplomën tani, po kjo diploma është kështu, është nga ato filmat që nuk marrën kur. Ka plan birati, i barova shqyqyrë të durim shehu të me punë, me qenë punë më stresu në provime, nuk e dija do ishi mirë nga trutë, thot. Unë e marrë që të gjë me sportivitet, bravo! Laura thot jo hiqë farë, nuk kemi arsye, të kisha thënë për problemin e maturës edhe, të merë, nuk e din që ato veshim. Unë për vete thot nuk e kam gjithë akoma, jam qitësi. A, e kam gjithë, thot jam qitësi tani. Shumë mirë. Merë dhe një fustan të kesh kutit dhe shtepishina se mos pish këtë të parin. E një dora thot po shumë, bajme më thosht e mos i vrit më njës do kalosht i kam suar gjithë vitin, kur më vetëm librin baja për para se vetëm me dej i kam parë. Po na hez faj, ne tani që ti s'kem suar në provim. Për të galuar të kjerena, thot në gjithë provim stresohem. Geni thot në fillim, po tani i kalova kam betur vetëm të marrë dhe shnotat. Ne shpresojmë që këto notat jenë sa më të mira,
Daçi, faqe bardhë në provime dhe shikoj se problemi është që zoti ti do të keni provime. Faj natyra po të natyrë tjetër. Erdhi shmërti merrni me sportivitet dhe me pozitivitet, siç merr Young Zerka çdo këngë këto ti, kështu që pozitiv në maksimum është në mezi. Do t'jelim tani një hit të 2005, ose është një këngë me të vërtet shumë e bukur, që ka një titull nga ato titulli që titulli që edhe të vrasin, Everything Burns, kësa e radhe nuk të vret po të djek, këpët fjallë për një bashkëpunim, ishte kjo kënga e 2005 që bashkoi bashk një kitarist super suksesit, që ishte për shumë Ben Moody, se bashku me Anastasia, që është me të vërtet me atë zëri fantastik, me ngjyrën vokale interesante, e tjere tjere. Dyshja pati një sukses të papar me këngë në fjallë, që ka do thotë, jo vetëm që ishte e mirë pozicionuar në chartet muzikore, u preferuar dhe në kinematografi mjaftueshëm. Pse e them këto? Sepse tek filmi Fantastic Four, që është një film që kam shumë për zemër, kjo ishte Corona Zanoro, se siç e thon këto jashtëtecit, soundtrack. Prandaj u vlerësua shumë edhe nga kritikët që e menduan si një këngë dhe madje dhe than për tej, si një këngë më të vërtet shumë të realizuar. Kështu që, edhe pse, domethënë nuk e dini se kritikët e dinin që kjo kënga ishte projektuar për Avril Lavigne. Kitaristi në fjalë Ben Moody kishte menduar që këtë këngë ta sidhte me Avril Lavigne, por nuk di, a u zhun të dy bashk. A nuk i pëlqeu, a i pëlqeu më shumë tjetra, këtë nuk di ta them, por gjithsesi ne jemi më së kënaqur me zgjedhjen që ai ka bërë dhe me këngën që edhe sot vlen të dëgjohet dhe mbetet një sukses i papar. Ne shohim tani. A do kërcen në mision? Jo, do kërcen në mision. Ha? Filluam tani. Po? Ti vdes me kërcy sa fiksim e këtë kërcen. Po, në krevat këtë. Po, kjo është divan e para punës. Divan, kjo është Bianca Gaxha në Medi. Po, këmbo se nuk o banami. Thënë, një artist i ri e morëm që ta promovojmë, se nuk e një njëri këtu në Shqipëri, prandaj e morëm, që se ne promovojmë artistit e ri. Sta haroj asë njërë kërcen. Gjithashtu, falim. Wow! Mos e bëjmë këtë gjë se seriozisht e kam shumë besti. Mirë se erdhe në Medi. Jam shumë e lumtur që ke ardhur më vërtet, por po do shakaje që. Ti më vërtet filluam të xhirojm, a? Po. Unë mendova e kemë shaka me ishte. Më vërtet gjithmonë kështu ndodh. Ani më pëlqen, më pëlqen. Më mirë. Kështu e bëjmë gjithë tuaj që dembek dalin me gjë që nuk duan ta tregojnë etj etj. Mirë, a mund ta themi ne që ti ke ardhur shumë vonesë sot? Jo. Se s'mund ta themi, tash tashmë. Mundem. Po, arsyeja ka qenë që Florioni kaloi me kuçë dhe Floriani ne kemi në regji që e pusim shumë, do ta kem dhe këtu vetëm për vetëm Florian. Edhe Lindonin ne kemi gjithashtu në regji që është i fundit që bashkëni për këngën Kalle, për cilën do flasim dhe do ta luajmë sot në Medi. Tani ti do që ta bëjmë serioz intervistë apo në gallatë? Ja, më me qenë se ja fillova me sa kës në emision, dhe vëjmë është shaka më shumë. Fal, jemi që më të kës në emision? Po. Po turp me gdim? Ja, thjesht do më kondi veçantë. I veçantë që po du të bërpoqa? Njërëve dhe për atë. Në më nëzim të kësë në mësë. Bravo, bravo. Që të razovat ke qenë që i vogële, po? Pa shumë kam së mami. Gjithë më më gatonë, që kur jam linë, Adrian, ti një ditë do jesh shumë në gjumë të kësë në vaj. Pa këshu, e kjo dita dhe jetë qërëshorë dhe është një koltuk portokali. Ta tha këtë mami? Se për gjithisht të parashikimet i bëndë të sërgjushin, ja për gjushin, se për e më. Mirë, që të bëhemi pak fare serioz. Ti prej vitesh tashmë po merresh me muzikë, edhe me këngë shumë bukura. Po unë dua të di që 5 vjet. Dhe kam lexuar dikund që me viol apo me violin, me violin, instrumenti i parë. Dëshira e babit që Adriani një ditë më bën një violinist i famshëm. Edhe i kërkoj falje babit që nuk ja plotësova ëndrrën. Për të bërë violinist. Po. Di sa e çuditshme. Sigurisht se... qan në këtë moment. Po, mos qaj, edhe mund t'ja them atë violinës kokës derisa ta mësoj. Po gjithë prindrit duan që të bëjmë mjek. Babi jot të vesh me violin, çuditshme kjo. Oh. Po mami ka patur një dëshirë? Kena me trashëgim muzikën për dëshirë. Në vërtet? Sa do të pyes jam sa? Babin e kam pas koreograf famshëm kohën e vet. ka punu me shumë koreograf famshëm edhe këtu në Shqipëri me Panajot Kanoçin. Po. Me shumë tjerë po. Do më thënë ta e ka injektuar pak babi të disë në artë? Më falj? Ta ka injektuar pak babi? Po, ma ka imponu normal muzikën, por moshën 12 vjeç, pak mora ndrova drejtimin e muzikës, shkova ka muzika pop më shumë edhe aty mbetëm. Ti edhe kërcen, edhe kërcen shumë bukur. Po, shumë, ato me pasi kërcen. Hënje. Aj më vëmë, vetëm, pasi mësim. Dhe po thoja që ti kërcen shumë bukur, shpesh erë, do më thënë, nëse unë të kam pikasur dikur, kur unë isha shumë ere, ishte edhe kjo që dërturje dhe sotë diçka të... Okej, okay, diçka të... Sa e, po, nuk kam bërë akoma. A, bravo, sa ti jam. Edhe fakti që kërcen e tjere tjere, a ndosht që të kërcesh bashkë me babi me gjithëse që dhe... Qa për mami ku kërceni të dy në shpi për tjene? Edhe mami kërcen në bashkë. Po. Po, vetëm kërcen. Kërcen. Po si mba që është qenushi ti që shmi këndë që? Qenushi, qenushin e kom po një është personje më javë, për të më fakt. Po.
e kam si djallë, si vëlla, si qenë, si shok më të ngu, si bashkëpunëtor jem në studio. A, e merë dhe në studio? Po, prej në gjyres kuqe, kjo zemë, rojti qik, kalle, këngën e Florianit, ka qenë gjithë më mua në studio. Dhe... E po, prandaj kanë qenë sukses me të këngët. Në përse, ta marrë dhe një që nuk në studio, kur të bëjë emision që... Nëse nuk e zënë gjumi dhe risa e bëjë këngën, atë e ditë që është këngë e bukur. Në bës të e zënë gjumi, e ditë që nuk bënë demo edhe. Edhe e prehe demo dhe rinë një demo tjetër. Shumë interesant e kjo. Po mirë, e ku je ftohur ti, vëzë, vëdiqe duke u këllit? Oh, jam ftohur shumë këtë, se kam pas një periudhë shumë të fështirë me gjirimin e videoklipeve. Duhesh të brenda 2 muajve ti mbaroj 2 këngë audio komplet edhe 2 videoklipe dhe ka qenë shumë shtirë. Sidomos për videoklipin Kalle me Lindonin, ka qenë non stop si një film akcioni, non stop çdo ditë xhirime, 7 ditë rrath në për lokacione të ndryshme edhe jam të mërë shumë tjepër. Por nuk dorëzojmë. Ok, kjo mbi ishte mbyllje shumë e bukur. Po mirë, nga bro dhe mbrëm ti që kështu se gëndej mbrëm jashtë, besoj pra da i ftohur. So dhe erdhe dhe me vonesë ndër të tjera. Po, po ti e ke fajnë. Të thash miliona herë, zgjom në rën 8. Ti më thave jo, flej në rën 10. Dhe ku e kështu kuptuar që unë jam reminder ose alarm ose në gjithë? Ti vetë me imponove, thamë nëse unë dhe zgjë njësër edhe ti më zgjom në rën 9. Ok, të qenë ka fajnë. Po, është fajnë. Këndë shumë fare, sa i përket bashkëpunimit. Po nej, se mos sa përmendi tani emision. Apo e mu e përmendi. Po, në fakt ne do t'a luem këngën që ti ke kënduar, Kalle, dhe, po ama duhet më shosh një kuriozitet. Pse vendosi që ishte titulli kështu Kalle? Kalle, po është interesant që kjo këngë nuk ka qenë as pak plan për Molenso. Nuk ka ekzistuar. Si, ishte kështu spontane? Po, kam pas një këngë komplet tjetër. A din ajo introja kur fillon në videoklipi Kalle? Po, po. All for Money? Po, e di. Ajo është në fakt një këngë tjetër. A do e publikoni këtë këngë tjetër? Po, do e publikoni në shtetër. Ajo ka qenë këngë që me të vërtet e kom punu shumë ko. Është teksti më i bukur që e kom bo deri tani, e kom bo bashkëpunim me Bim Bimën. Po. Edhe paramenon 4, jena munu 2 muaj për këtë skenar, për këtë këngë, edhe 4 ditë para videoklipit, më kartë ideja para gjirimit videoklipit, më kartë ideja për në makinë, ishte shumë vapë në Shkup, me erdi ideja për këngën Kalle. Ti është e bëna një imaginat, një vizion mërë në trurin tem, vogël. Edhe shumë vogël. Ndërpreva në gjirimin e videoklipit, edhe i shtova 1 muaj plus, 2 muaj, për derisa e bëra këngën në Kalle. Në fakt, unë kam shumë pyetje sa i përket këngës, vetë se kam dhe një kompliment që klipi më ka pëlqyer pa fund, për post produksionin si këngë e tjere tjere, ti dhe Lindoni, ato gocat që janë dhe shumë bukur aty në pishina. Po dua që ta shohim njërë bashkë, e ke parë sërë ka qëlluar ta shohësh këngën? Shumë herë. Dhe di çfarë ndodh? Gjithë kur i ftoj këtu dhe është ajo përgjigja që ishte. Nuk e pëlqej ta shoh veten. Ti je vetmi që thua që kam parë shumë mirë. Ka pëlqyer çdo herë që e shikoj? Nuk them që më ka pëlqyer veti aty tamam puna. Nuk jam aty vetë dashurove me veten, e kupton? Po më ka dashurosh ti. Me jetën, me muzikën. Po ti, gjyshi më tha një ditë që kur do të mbushësh 31 vjet dhe njoftosh një vajzë, edhe atë do të dashurosh. Bravo. Pa. Ti akoma 30 pas një viti do ta njoftoj atë vajzën, na jeni njoftojmë me këngën që do të jetë pa diskutim i ti verës. E shohim dhe zbulojmë disa detaje pas pak. Ama prit nuk kem mbaruar më atë. Unë jam fik. Por zotin e bëri edhe një herë këtë, nuk të flas më gojë. Domethënë çka një fiksim ky Adriani, që ta dini ju gjithë, bën gjithmonë sikur po bën high five dhe përveç se dije se dije isha pak PR Adriani gjithë pas ditës këtu në Tiranë. Ja, mos gënjej. Bashkë me ja. Shiko, po e bërë edhe njerë këtë, vetë a i uj do ketë në i helma të brënda. Në vete. Ti do që vashë të dalësh jashtë. Shiko, si kanë qenë feedbacket e këngës? Që tasë në për të gjyra se rogë? Për cilën, për kjo zemër? Për Kalle. Për Kalle, po feedback po pa marë për asë që janë 3-4 ditë për kërë u kalën të këngë, feedback e o shumë i mërë. Sa po e pash vete në Balkanika, po. Që zakonisht aty vjen minimum 1 muaj të kalon një periudhë freelancing me videoklipit, ato më njëri kishin marrë nga YouTube. E pash veten në Rumuni tani, kupton? Po, është sen që më përfasoj, po. Ka kalon me vërtet shumë bukur këngë. Si në Maqedonia, si në Kosovë. Edhe në Shqipëri. Jam të pa edhe në
Shqipëri tani rrotullohet. Po sigurisht, sepse kënga erdhi nomad, dhe kush vjen nomad, all music, no rules, kështu themi ne. Jo, nuk e bëjmë atë që. Shiko, Adrian, e di që është e vërteta, po gjithë përplasje që mund të kemi, ti gjithmonë sjell rrisin atë që bën. Më thonë duke involvuar edhe kërcimin, edhe mënyrën si këndon, ala me quni e këshu, pse jo. Dua të di, kush e frymëzon, Adrian? Kush e frymëzon? E frymëzon... Gjithë duan të di në fakt, kush fshihet pas? Po nuk të di frymëzimi. Unë gjithmonë jam mënu që muzika jam kone e fundit, 3-4 vide dhe fundit, që të ketë një realitet, të tanë. Edhe, sepse me ndoj gjithë më e bukur edhe vetë artistja një në vetën mas mirë ti kur bënd diçka e tjilë në zjerë diçka për një momenti bukur ose jo bësh aq i bukur në për projektin e vetë. Vjetë më mirë edhe në performansë, edhe kam më shumë vetë besim edhe për atë më shumë jëmë dhe gjitha demojave që i kam bëder dheri sot i kam zjerë vetëm ato që i kam pasër prej këngjimit. Po mirë, me kë konsultore së parë, dhe më thësa po e bë një demo, kështë personi ta që ja të regonë? Po kone e fundit nuk konsultore me asë një, të përsa me ndoj që, joj, nuk jam dhe egoist, po shumë rëndësi ka fikspari kesh besim në atë qëka e bënë, kesh fikspari besim në vetë edhe në atë qëka e punan. Nëse ti ki vetë besim edhe beson në projektin qëka e bënë, beson edhe tjetë bërë. Edhe që kom të e di që do kishe dash, kishe psikolog, sa po bërë psikolog? Po, tjesh vetëm deshe mu bë pak me përfitu të njerëzit nga me truri. Po, mirë më vla me truri tonë, pas e meru me truri njerëzit të tjerë. Po hobi, ke ndoj hobi, ndoj pasion tjetër, ka bënd ti në kohën tënde të lirë, nëse që lonë të kesh kohën të lirë gjithë? Po, kam hobi sa të duhe, shiroj papagalli, maca, qenë, po. Sa maca ke? 5 maca. Në vërte ke papagalli për talë? Ja, kam pak sa, i duha si zhurën. Se kafshë të di që i do shumë. Kam 5 maca dhe një qenë. Dërsa si hobi normal, sa mundem në kone lirë, shkoj u shtrej, në ka kjo qef, po e fundit pak fitnessi edhe boxing, kombinim, edhe shtje. Edhe boxi? Po edhe boxi. Oke, rri pak më largë të lutem. Se mund të, për një par momenti mund të të duke në si thes boxe, duke që dhjetë të shfarë do, dhe kështu që... Po fëmi, si ke qenë? Po vdes nga dëshira për ta direkë që kështu... E kam një foto, ama dhe të tregoj më vënë, e kam telefonë. Ke një foto, shiko se ne kemi një video në fakt. Ajo është telefonë i nuk mund të kesh foto. A shijotja? Po. Ua, të tregoj mesajit që të marrë. I kam mesajit gjitha të fshira se e dje që do të marrë është ti telefonë. Kështu që... Gjithë të sim, ti ke foto të fëmirisonë dhe sigurisht do kështë albumin. Ne kemi një cika tjede që unë kam parë të e dhja që... Këtu je i adhërue shumë, do vdes për të. Me tunën. Ti je me tunën, në? Po këndoni këtu bashkë. Në fakt, shtu edhe kemi filluar si duhet me tunën në të festivalja. Aha. Po sa bukur kërcen e dhja. Në të momenti fundin për që më shumë të gëndë. Tani 1, 2, 3, 4. Ja prit, o zot, gjithësësi. Oke, mjaftë të pamë se jetu u kotë ka t'i shkreti. Po, e di, më përqejmë shumë fakti që atëherë ti kërcej edhe majtë shumë energji, majtë shumë dëshurit. Definitivisht që kam pasur më shumë energji se të duhet. Po. Më shumë se normalja. Ajtë të rëzohesh, dhe s'kishtë. Po, kam qenë shumë hiperaktive dhe temperament. Po, mi, a ka qenë e i vetëmi... E di, a ka qenë e i vetëmi rast ku shi jërzuar në skenë të pakëm? Jo, jam rëzuar miliona. Jërë si rëmës më herët në fillim, kër kishim kërëmirja pak më shumë e valdëzime, pre 10 koncerteve, minimum një aksident kom pasur. Po kam dit me nëzirë vetën edhe me bë pjesë e koreografisë. E këshë fani dhe që është një gjithë, alë shumë e të... Jo, t'eshe kam si pjesë e koreografisë. Rëzimi, pastaj vjen në tokë, pastaj bën një fore në tokë të tanë. Një fore. Me ljavit. Po mi, ta bërë një pjesë e... Si ke mërdejt me tunën, dhe është në dini këshurë? Me tunën, po super, gjithmoni kemi pas mërdejt me pas njerë si një vizion. Super. Në fakt edhe unë nuk jam njeri që... Ti nuk prejtë keqë për asë një dhe kjo mua mbesë një shumë. Êshtë zënë me nëjë këngëtar tjetër ose me nëjë person tjetër, ja. Ashtu? Me asë një personarit dhe VIP-a nuk je zënë kur? Ja, mëre. Zoti ka kryu njerëzit që ta duan njeri tjetër. Mirë, nga showbizi, kë ke për shumë shumë shokë? Përveç me jetani që u bëmë? Po zdi, pre këtë njoftova ti harova krejtë ma. Pa, po në një ëndër në sërtar ke? Ëndër në sërtar, që du të realizosh? Që zgjohesh më gjithë dhe atë do të bësh, e tjere tjere. Po... Kam, normal, kam. Ndër... Të zgjohem edhe të jem Superman, këtan?
Sa fshit e rojdi. Po, bravo. Më punë ta mamë për një emision fëmijësh. E di qëfar, po që mënduria më e madhe që ke bërë, kush ka qenë? Që mënduria më e madhe? Që mënduria më e madhe... Nuk e di. S'kam bërë nëjë që mëndurit madhe, ama duha të bëjnë të atëme. Po si, për shumë ti kur ke qenë në Eurovision, ja ke këput me shisha ati tjetrit, me Tamara dhe atës, se bëjnë e këshu bënd të ta gjëra këtë pak si që mundur, dhe e di, dhe më thënë, nëse nuk e riprodhoj mirë. Ti ishe bashkë me Tamara dhe dja, si e kështë e emë? Vërqat, a që një raperi më që të njështë. Edhe ti që bëje Karagjozin atje në mes Eurovision, ku gjithë dridhen nga emocioni dhe nga frika, ç'a bëre konkretisht, ma tregosh? Do të vetëm unë ti jemi në kuptim joineri. Nuk e di, kam haruar, ka qenë për shumë vite. 2008-ën? 2008-ën, po, kam haru. Talështë me dikën, di i tha ma hitë shishën, kjo largua dhe shishëja përfundoj të gazetare që përfundoj intervjus. Po, po, ajo ishte një intervjus, po, po, po. Më bëj memo. Unë isha afër gazetores, po pëse thash më herët, derisa kam qenë pak më i vogël, kam qenë më hiperaktiv edhe si kam parëshiku senet më në këta. Unë se unë duat të bëj një çmenduri me ty, që që mund më bërtasësh pastaj, mund mos të më flasësh, më gjithsesi, gjithsesi. Do ta bëjmë para se t'jam Lana Del Rey apo pas? Ok, pastaj do presë, do t'lënë në suspans. Për që Lana Del Rey? Po, Lana Del Rey, për të shumë. Në fakt, vetëm një këngë kam dëgju shumë. Ka qenë kjo Summertime Sadness. Po, ka qenë shumë më. Edhe qëndë. Me një Born to Die. Mos tuaj që ma kërë tjerë në emision. Jo, e kam tirë virtualisht, e shohem tani. Më duke është që kur jenë gjurë. Ok, tani do bëjmë artist. Pra hiperaktiv, kam qenë hiperaktiv, kam qenë hiperaktiv, shumë vite më të parë, tani kështu po vetë. Me gjiri, me prap, ok. Bëu hiperaktiv. E di që më thejmë brëmë që më mbeti fiksim? Që ti shikon fingjanë, unë tentoj të më shi të dorë, më vetë më gjërat që jam, pa. Që do shtu ke shë aqë. Më shikon në dorë edhe në fingjanë. Edhe fingjanë, a që të testoj pak. Erti, e pi kafen turke. Vetëm që kur ta pas dorën, pas shumë sene të rrezikshme atë. Po, më mirë mos t'i them se jam të nervë. Tani mos u mundo të dalësh nga dëgjonca, do ta marrësh kafen. A ke pi kafen në mëngjes? Edhe pse ne jemi në drekë. Jo, nuk e kam. Sepse isha vonë për mëngjes. Kri ma ato, ti të gërë një orë, vonë kështë e pirë, kafe, vodka dhe gjithë shka tjetër e kështë e pirë. Jo, kështë në Amazon. A, po. Ti mund t'a pish këtë, po? Cilem, kafe? Tani, po, të në të rëzë jam bërë. Mirë, me këtë e pi kafe në parë, Adriani? Kafe në parë? Shumë e pas kemë bushë. Ej, po interesant, se pra, duhet vetëm qenin me më për me, se qeni jo 24 orë me mua kur jam në shpi, edhe gjithmonë kur vjen nga, në fakt, aj me zion nga gjumi. Simba, po? Simba, po, edhe gjithmonë jam të dalë në borë dhe aty e pi kafe në qëtësi, me Simba. Qa thua, ke shpinë më oborë? Hmm? Sa qef, shpia më oborë? Po, oborë në. Po mirë, di unë edhe bro me kuptova që kishe... Kështë ajo vajtë një që të ndalojë të Florian? Zuar, nuk bëhet me kafe, po ne, se ja, ta urajmë. Dhe si sot një shoku im, ku bëhet zuar, shikojnë në sy njerë. Po, më fajtë. Ma, shtu, bravo. Edhe, kështë ajo gota që ju ndalojë dje, dje në darkë për shumë, duke e rrugës, këto dhe Floriani ju su një vajzë, dhe sa bëri foto, një album fotografik me këto dy, nuk i la dje. Po ishte shumë gocën pozitive. Po, fansat që do tos, fansat i këtë shumë, dhe këto janë më shumë të gjinisë femërore. Ta një pytja i mështë diçka tjetër. Kur ishte hiperaktiv, dhe i vogël, dhe ashtu si e pite shumë e shpifur, atë ka ndodhë që t'lidhesh me ndër i fansat? Shumë asë mështë mund është me ndjatë shimin e kafës, këtan. Edhe në fund, Shiko, unë po të pyes që të më thuash je single apo si je single, se më plasë, po vdes ta marrvesh nëse je single apo jo. Po, jam single. Po. Po pse ndave? Mos kisha qenë single, s'kisha ardhur vetëm. Si po zota Leon merr dashurën këtu vlla. Se më se ke dashur do të ta marrësh. Po mund ta mbaj atë backstage, çka ndodhi me ty. Na shqiptar ti na. Çfarë kam bërë ti? Ura xheloze edhe kena i nat, edhe kur ka burri nat, burri do të vë kundi me vajzën. Me vërtet? Kshu kemi të gjitha dashurat, kshu ka qenë ti kudo? Po. Tani nuk më the. Edhe në tualet me po. Pikërisht në tualet. A ka që luash i pak të të këtë përqyre një fanse. Më t'ju japin pak shpresa fanseve që po të shojnë. T'jemi sinqert, po, ka ndodhër. Por zdu është asë njerë me këtë që përdor atë po, popularitetin, të tanë? Po. Famën. E shumë se një këtë me përdojnë këtë që përdor famën, të tanë për të gjërë. Edhe normal që ka pas gurësat bukra, veçanta, Por se kom këtë që përdojnë asë njerë. Jo, sa serios po përbëhesh. Po kush është femra ideale për Adriani?
Me list goca bëjnë, shkruajnë këtu i parë, dytë, tretë, që ta kemi parasysh ti shkojmë të nesër, pastaj ne këtu të ndryshuar. Thotë ky bjonde ne bjonde. Goc ideale. Nuk e di. Si kalon koha? A jetëm se shumë gjëra një, kupton? Po. Po. Jetëm se pak më mirë vlerat e njerëzve, personaliteti. Po. Të lëm pak më anë shajë, pamje, jashtë. Edhe akoma në fakt e imagjinoj një femër, kupton? Po gjithmonë gjyshim të ke kur do të mbushësh 31 vjet, do njoftosh një vajzë e zezë e bukur në Tiranë, ha? Sa e gjatë është kjo vajza? Ta duhet pak më shku. Po. Po që shumë bukur e pin kafën. Po, tani do të gëzuar. Tani duhet ta bëj kështu unë Adrian, që më shoh ti. E ja ulu tani këtu. Po ulem pak këtu. Ha? Ti a ditë që ka që pa? Qëfar? Ti a ditë që ka që pa? Pra detasht më shohë është ti njërë, se e di, nuk kam parë së një. Dush me e pirë. Kam pirë, komplet? Edhe këtë të fundë, për e shumë e shpivur. Ja, anë e pirë. Jo të komplet, jam pak. Nga mbytë. Vetë unë nuk e pikë të kafe në këshu, edhe nuk kam parë së njërë filxanë. Po ti ke parë? Ja, dush me e lanë një minutë kështu. Ma mbaj të jam. Ashtu është rendi. Shuar, një minutë. Një minutë. A nuk është pak si shumë një minutë? Mirë, ndërkohë që ne shohim këtë, unë dua shumë të bëj diçka me ty. Ti mund edhe të më vrasësh pas kësaj gjë, domethënë. Edhe mund të më urresh. Jo, ti je bindur që ta vrasë nëse ja ke bërë diçka. Keq. A ti ke ambull si ta mohë, edhe mund të shkosh se gjunat janë bërë shumë pikë, pak të bukura. Por unë dua shoh si do dukesh në Adriani me flokë të gjata. Ë? Okej. Okej. E kam parë veten shumë herë smunas me paramenu veten me flokë. Si me flokë gjata? Paramenu veç me flokë. Po mi me flokë gjata po me flokë gjata dhe të zeza dhe pak me fije të kuqe të kësaj natyre. Oh, ma ke cek edhe ngjyrën, jo për tjetër gjë, shumë fem deri. Domethënë atë këtë ngjyrë e kuqe ti e ke bër për veten, zemër sa e bukur, o zot. Të lutem. Ua, a duket bukur? Më thoni pak ju regjia se është Flori me Lindoni atje. Po që duket shumë. A ta bëjmë një foto kështu të lutem tire pak telefonin. Ja. A do ma thosh Gjani kështu me këtë me parukës në duke shumë shumë duke. Hajde, zemra do e di kështë pas duke. Ja kështu, ma mirë ta bëj një pozë. Ja kështu në pak. Po ti se bërë selfie? Harove të fërsh buzët, le nam, prit, A duhet edhe buzët, po, harova, po. Të fërsh pak buzët, në ngresh vetullën, kështu, kështu, A, shumë bukur. Po ndihem shumë xheloze, po del më e bukur se unë zemra. Po nejse, pak më shumë jam tani veten edhe si roker. Si roker, yeah. Po. Po të kishe sigurisht të dukesh si roker. Do ma shosh ti. Po. Hajde. Ajo nuk ka. Ka rukeri në kokë nuk ka. Okej, okay, hajde, hajde se më zgjo pesë më shosh. Po shëre pa që shoh gjatë jetën time. Në vërtetë? Po. Do të shtoj. A të pengojnë ato balute? Dhe po më pengojnë mua ku ti shohë të rrë. Lala, se basë me filxani. Ja. Do më atë. Jam të për, jam të për shumë gjera jo të mira. Vetëm gjera të këshë jam, këtë në gjithë kohës. Edhe këngën ku e të kam pak, zdua të qash, okej? Okay? Po, jo, nuk qajo. Edhe do t'i them gjerat mesetare, jo ato më të këqia që të ndodhen. Shiko se gjerat të këqia e bë njeri unë e fort, mund të dhe të me zuash. Po, jo këta janë të A kam rrugë të lutem se këtë e kam e bërë. Zdua me të dëshpru as pak. Ja. Adrian tani? A e shef këtë? Kë? Kalin, ku ajin e shef? Shumë. Ajo, dhe shka do me thënë. Do kalio shumë gjera të rënda në jetë me dashnin. Po. Po. Mirë pas njerëz do dorëzohesh, se ka ku an kali as njerëz do dorëzohet. Po. Po. Tjetër. Ja, edhe është një gjë e bukur këtu. Ha, se si më duke shumë i çuditshme me këto vlog. Dhe marrësh një ofert shumë të bukur. Po. Po nga një nga një kompani telefonike. Apo shef një telefon këtu? Po. Mirë, po kjo është Nokia, nuk është iPhone. Është Nokia e vjetër, ajo. Po do e marrë si zgurate. Po, shumë e bukur. Nuk kemë dritë. AMCs. Bravo. Edhe tjetër? Edhe tjetër. Ka shumë premtime në dashuri. Mirë po... Po thot, ka shansa ta zgjedhësh atë gabuar, jo të vërtetën. E që nëse... Ka shansa edhe të mirën, po nëse do në të mirën, do me thëmë duesh kështu është rituali kape me gishtë.
Si të prekemegisht. Në fund apo këtu? Po në fund. Po. Me këtë gishtin tregues. Po me gishtin tregues. Ka për mirë. Po, edhe duhesh e balin, balin. Me vërtet. Edhe hunën, po që del. Po nuk e bërë ashtu. Nëse do të plotësohet. Ta marr edhe pa? Po. Mirë. Edhe hunën, po. Ja. Nëse do të më plotësohet dëshira. Tani nëse a mund ta kapim me gishtin edhe ti për shkak të ballit? Ka me gjithë flokët e mundshme. Saqimet kanë mbet këtej. Thënë duket që duhet t'jesh me flokë. A e mësova vetëm më fletë mua dëshira, do më thënë. Faleminderit, shumë faleminderit. Qitë edhe pak, prit, prit. Indian style, nice. Shumë. Arove edhe musteqe më... Po, musteqe ke bolë? Në fakt kam musteqe, po. Këtë që ka më shumë mua, po të? Asi lajmë të mirë nuk më dhe, më thënë kam në i rrugë. Ta tha, shumë kure të pash dorën, dhe shumë më frigohë o të shtova. Po shef kjo vija, kjo do më thënë që dhe jetën, lidhja me jetën, zdo kjo shumë të gjatë. Vetëm me dashninë e vërtet mund është me pas jetën e gjatë. A për shef i ketë dy vija, një shumë e shkut, një shumë e gatë. Do iki në një ishu, apo? Po. Dhe gjoj këngët e tua, tje kalle në një ishu dhe tjere, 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 tjere. Falenderit shumë që ishe me mua. Falenderit shumë. Falenderit shumë që më bërë edhe me kafe. Shiko, unë dojtë pastruar se kam bërë dhe mbyllin, pas e mbyllin e emisionin, dhe po që më rrish, po, në të pëshim të. Hej, për posë do shakraje që kemi bërë, unë jam shumë e lumtur që të kisha këtu, edhe jo vetëm që më pëlqen pa fund muzika që ti dhuron, më pëlqen dhe ai pozitiviteti që ti jep në gjithçka që thua dhe bën, dhe këtë e kam me shumë seriozitet. Faleminderit. Jo, sonte mundova më kon pak njerim negativ, jo pozitiv. Se ti je shumë pozitiv, ti je shumë plus pozitiv, edhe nëse bashkohen plus edhe minus është bum, këpëton, edhe për qatë u mënova, më konë minus të plus. Se polet e kundur të të rinqen, apo? Po. Okej. Okay. Ja, bëhet monoton, bajat bëhet. Bajat bëhet. Bajat, po. Jo bajame, bajat. Një fjallë të bukur për madhi për shumë se në këtë... Ka fjallë bukra, mbaruan fjallë të bukra me kafe. Po për fanë. Ja, kam, në thjesht të uroj të përgëzoj emisionin, në të vërtet ke pas shumë sukses, shumë shikurish, shikush më rritë madhe, edhe të turoj vetëm suksesin e të armen, edhe të mbetesh kjo që je, sepse je ju. Faleminderit. Gjithë të duam, gjithë artistët të duam. Po, ta kërkoj. Edhe publiku. Ta kërkoj edhe një gjë të fundit? Po. Teksa ne ikim te kënga një përqafim me duam. Nga? Nga ti pra, nga fantazmat këtu në ajër. Jo. Nuk do më jap. Sot Instagrami pas ka vetëm bjonde. Falë zotit shor Nicki Minaj, po unë këto nuk di si ta cilësoj. Sa është kjo bjonde, brune, kuqe, pink, si ka flokët kjo se nuk kuptoj. Gjithë si kush me kapele, nuk ja shojnë flokët fare. Ja të keni Justin Bieber që punon, nuk e ti po palesa, po këngë të re, se më shumë po i shojnë muskujt, sa duke bërë këngë, që të si një like nga madhisët i shkonë, se e di që kam preferuar. Vazhdo të jetë Rebele në maksimum, si kundër shkruan Rebel Heart, është në turneun me pot njëti nemër, Madonën, ja të keni, po sa të shëndecmi pas ka flokët, bravo. Ja, një tjetër video që po luam kështu si e çmendur. Justin Bieber e veshi bluzën, ishte i zhveshur aty në studio. Doli jashtë, kishin çik ftohtë veshi bluzën, ja të ke keni bashkë me çunat. Nuk e kuptoj pse gjithë kanë të njëjtin pozicion kur bëjnë foto. Nuk e kam kuptuar ndonjëherë këtë filozofinë e djemve. Duhet të pyes gjithë djemt që kam këtu. Kalojmë te Chris Brown, si nuk i la një herë, meqenëse edhe po i dëgjojmë tani duke kënduar. Këto lojrat me makina, ky nuk ka shanse ti lë dhe vazhdon, vazhdon. E ndërsa ishte dashur me Chris Brown, ti kush i sjell mëngjesin në shtrat, që nuk është Chris Brown, këtë e dim, jemi të sigurt. Austin Mahone është një djalë shumë i ri në botën e muzikës, që në vend të nxjerrë këngë të reja, nxjerr makina që blen me këto printet e çuditshme. Lady Gaga është kjo? Jo vetëm shumë e çuditshme, por mua po më duket shumë shumë bukur, ç'është e vërteta. Sa herë që kjo nuk bën make-upet e egzageruara të natyrës së saj, ngjan me vërtet shumë shumë bukur dhe e preferoj shumë. Për të parë tashmë një dyshe tjetër që është Jessica Alba, po bën shëtitje dhe Nicki Minaj nga këto foto që provokative në mënyrën e saj, domethënë çuditisht nuk është veshur, pak nuk na e ka treguar. Pas ka bler kputë Justin Bieber, ti gëzoj kputët Justin Bieber. Ne të gëzojmë këtë mbylljen e Instagramit dhe të gëzojmë këtë hapësirë muzikore që vjen tani. Dhe një tjetër. Kemi një lajm për One Direction, se na kishin munguar në medë djem të One Direction, dhe kësaj herë do flasim për atë që e gjithë bota fol në fakt, largimi një ndër antarëve të bandës më të suksesshme të momentit, sa i përket asaj grup moshe. Zayn Malik bëri një dalje të lezetshme që ne na çuditi në shokojë të gjithëve, edhe gjyshja ime që është shpita, pse i kuaj çunë një çfarë ai çunë gjiku, domethënë gjithu shqetësuan. Teksa po mundoheshim të gjenim motivin pse u largua qytet, ja hodhë fajin gosës të shkret, të fejuarës të ti e peri. Menduan që jo ajo i kështë e fajet, se pas një mashkull të sukses shumë, shumë një gjithë një vajzë.
Dhe pas një vendimi të gabosh mund të marri, prap një vajzë fshihet, domethënë, dhe këto thashë, shikoj, ja ka bërë mendjen ajo, çorap e kështu e shu dhe iku sepse i tha e fejuara e tij. Në fakt më në fund e vërteta doli në dritë dhe edhe djemt madje dhe gjithkusht tjetër ka qenë të njëjtit mendim që nuk ka patur faj bukuroshja bjonde në këtë vendim, sepse ajo nuk i është influencuar absolutisht fare, kjo ka qenë totalisht vendim i djalit në fjalin Zein, ai vetë ka dashur të largohej nga banda dhe e ka bërë këtë gjë, kështu që dhëni goja mos e fajsoni gocën në shkretë, çfarë bëjë ajo. Tani rrezik mund bëjë ndonjë kohë me të dashur, po pun për ta, se çfarë bëjnë ato dhe se çfarë flasin në dhomën e tyre të gjumit, është pun për ta, ne nuk na duhet. Kështu që vendimi është marrë tani, s'ka më kthim mbrapa, ne presim të shohim produksione të këndshme të bukura edhe nga One Direction, edhe nga Zein, edhe nga Peri, pse jo? Ne mjafto të asetën gjyrat bukra dhe ne jemi gati për të mirë pritur. Si kundër, nuk e presim një tjetër këngë tani. Shojmë këngën. Mirë, unë them një me që se tani do ndahemi, vjen fundjava e këndshme dhe energjike, sikur të doni ju. Unë them të bëjmë një parakalim sensuar e sikur me që se është e fundit për të javë, nuk do bëjmë me që se të shtu nuk dëra mungoni, ama do jeni pjesë jona në rrjetet sociale, qofsh në Instagram, në Twitter, në Facebook, në kanalin tonë YouTube, në website tonë met.al, dhe harova në i gjë? Nuk besoj se harova, kështu që jemi kudo, ku ju dëshironi të na gjeni dhe të bëjni pjesë jona. Shiko, telefoni juaj është i bukur dhe kupti plot vetëm ku në të ka vitamina. Pse e them këtë? Ne jemi të rinj tani tek e fundit. Kështu që na duhen nga këto paketat jo mainstream, na duhen nga këto paketat unike, plot energji, plot adrenalin. Kështu që kjo nga Skrillex. Për shkak të Skrillex, pse kanë gjithmonë energji dhe bën këto papara? Se kanë vitamina në telefonin e tyre. Se flasin pafund me njëri tjetrin, kështu duke thënë me minuta me mesazhe, kështu që dhe ju duhet patjetër të merrni një vitaminë në telefonin tuaj dhe fundjavë do jetë super me 3 GB internet, me Facebook-un pa limit, me minuta dhe mesazhet me Deezer që dëgjosh këngët e tua të preferuara gjatë gjithë fundjavës. Tani shohim pak disa komente në Facebook për të bërë mbylljen. Ideja është ne po flisnim për stresin që të krijojë provimet dhe që kamuflojmë për shkak të provimeve. Paula thotë jam në klasë të 7, më kanë ardhur akoma, kështu që je shumë i që s'kanë ardhur provimet akoma. Fare thotë dikush tjetër, Donita thotë jo, Erioli thotë jo, as pak thotë jo, jemi mësuar tani thotë Aurela, shumë madje më shumë provimin e biologjisë më ngjante si një mak thotë Arsela që do bëhet një mjekë pa diskutim. Kelte thotë në fillim isha shumë i stresuar, por tani mbaruan dhe jam qetësuar. Anxhi thotë mos e pyet, shqyr që mbaruan. E përshëndesim shumë Dati, Nela thotë fal zotit i mbaruam, Ermira thot fare dhe e puthim shumë Ermira Eri Kulici, Enigme thot shumë me të drejtën për provimet e maturës. Për gjithë maturantët u uroj shumë sukses, shpresoj të dalin faqe bardh dhe të kënaqet marrin degën që dëshirojnë. Për gjithë studentët gjithashtu uroj shumë sukses dhe të marrin me sportivitet dhe për gjithë madhistat uroj një fundjavë sa më të bukur. Ne shihemi të hënën. I showed you the game.